Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar Klan. Do ta nisim pjesën e parë, pikërisht në lidhje me një ngjarje kulturore artistike që do të zhvillohet javën e ardhshme, pa diskutim që është një ngjarje shumë pritur edhe pas dy viteve të pandemisë ku ajo është ndërprer, vjen pikërisht edicioni i 18-të i Festivalit Operistik Marie Kraja. Në Tiranë sërish do të vinë këngëtarë të njohur të skenave ndërkombëtare, të cilët konkurrojnë me arjet më të bukura të përzgjedhura, vërtet me një repertor shumë të pasur, sërish ky festival për të përzgjedhur më të mirin e këtij viti. Ka kohë sigurisht që përgatitet ky edicioni 18 dhe ne sot do të jemi pikërisht për të mësuar emocionet se edhe këto ethete përpara organizimit të festivalit i cili do të zhvillohet pikërisht në datat 29 dhe 30 mars. Një ditë përpara 28 është një datë dedikuar posaçërisht juris, e cila do të ndjek të gjithë konkurrentët edhe interpretimet e tyre, performancat e tyre dhe më pas për publikun do të jetë në 29 dhe 30 mars. E veçanta e këtij viti është që përveç se në fakt numri i konkurrentëve është 15, ky ndoshta një detaj teknik, por ajo që bën të veçantë është pjesëmarrja e artistëve nga Ukraina, të cilët vinë në një moment shumë të vështirë, pa diskutim. Në një kohë kur në vendin e tyre bëhet luftë, luftohet për jetën, për të drejtat themelore, ata do duhet të këndojnë, po duket se sillin shpirtin e forcës të Ukrainës edhe në skenë për ta shpërndar para publikut ton, por para kujdo që do të dëgjoj performancat dhe interpretimet e tyre me mesazhe pa diskutim shumë të rëndësishme. Ndaj edhe ne sot do të kemi të ftuar tre miq, të cilët do të flasin pikërisht për këtë aktivitet, jo vetëm drejtorin ekzekutiv i cili do ta shpjegoj për organizimin e festivalit, por do të kemi regjizorin dhe drejtorin skenik të operës kombëtare të Ukrainës, i cili njëkohësisht do të bëj edhe regjin e festivalit Marie Kraja. Është një artist i cili është i mirënjohur në Ukrainë, që është larguar prej andej vetëm para pak se të fillonte lufta, madje para pak ditësh ai ka pasur edhe shfaqjen e fundit operistike në Kiev, përpara se lufta të niste. Pra, pa diskutim, ajo që sjellim me vete këta artistë është shumë e fortë, edhe jam e sigurt që do të rrëfejnë edhe histori shumë domethënëse në studion ton. Artistja tjetër sërish që vjen nga Ukraina, të cilën unë dua të prezantoj gjithashtu, ajo është një soprano nga Ukraina e mirënjohur, është konkurrente e këtij edicioni, në fakt jeton në Itali sepse jeta e ka çuar atje, është martuar në Itali, por pjesa tjetër e familjes së saj aktualisht ndodhet në Kiev. Ata janë duke përballur me luftën edhe sigurisht meraku është i madh kur familja ndodhet aty. Kështu që do të flasim për art, do të flasim për muzikë, por mbi të gjitha edhe për histori shumë të forta njerëzore sot në këtë program, në këtë pjesë të parë. Pra, edhe njëherë, ftojmë në studio drejtorin ekzekutiv të Festivalit Ndërkombëtar të Vokalistik Operistik Marie Kraja, Klevis Saliaj. E presim në studio. Klevis, e nisim me ty të parin. Falenderoj që je këtu. Bëra një prezantim pak të gjatë, sepse në fakt të tillë janë personazhet që do të vinë pas pak në studion ton. Mbartin një emocion shumë të madh, ndoshta edhe sesa pjesëmarrja në këtë festival i cili është tërësisht ndryshe këtë vit, apo jo edhe për juve? Ndoshta ne që jemi për ditë në atë ritmin e vrullshëm të punës për përgatitjen e festivalit, harrojmë ndonjëherë se sa mesazhe të forta do të vinë në këtë festival, pikërisht me atë që ju shpjeguat pak më parë. Unë të ftoj të ulesh, do të vazhdoj me dy të ftuarit e tjerë, të cilët i prezantova pak më herët. Pra edhe një herë, ai është drejtor skenik i operës kombëtare të Ukrainës në Kiev, regjizor vjen Anatoli Solovjanenko. Presim. Faleminderit që jeni këtu, welcome, mirë se erdhët, faleminderit që jeni këtu. Presim sopranon nga Ukraina, konkurente në edicionin e 18 të festivalit Marie Kraja, Julia Merkudinova, e presim. Hello, mirë se erdhët, welcome, faleminderit që jeni këtu, shumë elegante, faleminderit. U mundova... Është kënaqësi e veçantë për mua që ju kam sot edhe desha që të jepnim një vëmendje të veçantë pikërisht kësaj pjesëmarrje e cila e dallon këtë festival nga gjithë festivalet e tjerë që janë zhvilluar ndër vite. Situata në Ukrainë pa diskutim është një ngjarje ku e gjithë bota është e përfshirë, kështu që duket se edhe prezenca juaj në këtë festival jep një vlerë tjetër dhe një dimension tjetër këtij festivali.
Edhe njëherë jam shumë e kënaqur që ju kam këtu. E di që ndoshta për juve më mos jetë shumë e lehtë të marrin pjesë dhe të këndoni në një konkurs në vendin tuaj, në një konkurs në vendin tuaj zhvillohet lufta. Po unë kam përshtypjen që edhe mënyra dhe edhe kënga dhe muzika në këtë rast është një mënyrë solidariteti edhe mbështetje. Kur neve kemi diskutuar edhe kur u takova edhe me Julian ditën e djeshme, në fakt duhet thënë që Julia është seleksionuar për qenë pjesë e festivalit përpara se të niste lufta. Domethënë emocionet e saj kanë qenë të turbullta herë për festivalin, por herë edhe për atë çka po ndodhte në vendin e saj e cili filloi më pas. Ndërsa Anatoli është përfshirë më vonë në pjesë e skuadrës së Marie Krajës këtë vit, sepse ai ka patur një histori shumë të bukur në fakt, por edhe të dhimbshme kur e kujtoi Tanisën, mënyrën se si u përfshi në festival. Kishte lënë vendin e tij sepse kishin filluar bombardimet dhe i shkruan drejtoresha e teatrit të operas, i shkruan se si jeni, sepse ka njohje dhe neve kemi qenë... Drejtoresha e teatrit ton të operas, zonja Zanacela. Zonja Zanacela i shkruan për ta pyetur dhe ai thotë që unë jam larguar nga vendi im dhe jam aktualisht në Vjenë. Me njëherë, ajo efton dhe i thotë që okej, ti do të kesh kontratën e parë të me njëhershme për të dhënë kontributin. Dhe aktiviteti i parë që ishte pjesë e kalendarit të teatrit që festivali Marie Kraja dhe e patëm fatin e të kulturë mediar që ta kishim Anatolin aty. Unë dua të sjell materialin që ne kemi përgatitur i cili na prezanton festivalin në një rënan, pra pikërisht edicionin e 18 që është duke përgatitur për të ndodhur pikërisht javën e ardhshme dhe nga një përmbledhje të vogël pikërisht për dy artistët që ne kemi sot në studio. Shumë të talentuar, shumë profesionist, por edhe me histori shumë veçanta që vinë sot. Ndjekim materialin dhe kthehemi në studio. Festivali ndërkombëtar vokalistik Marie Kraja rikthehet pas dy vitesh mungesë për shkak të pandemisë me edicionin e tij të 18 në datat 29 dhe 30 mars. Në skenën e teatrit kombëtar të operas dhe baletit, në datën 28 mars, do të jetë nata e parë pa publik vetëm për jurinë ndërkombëtare me përfaqësues nga operat më të mëdha të botës. Përgjatë dy netëve, çdo konkurent do të ngjitet në skenë me një arie, nga më të njohurat e repertorit botëror si dhe me një këngë lirike. Regjizori i festivalit Marie Kraja këtë vit vjen nga Ukraina, Anatoli Solovianenko, një emër i spikatur i artit Ukrainas, por jo vetëm, i cili njëkohësisht është regjizori kryesor i operës kombëtare të Kievit, qytet prej të cilit është larguar së fundmi për shkak të luftës në Ukrainë. I lindur në një familje artistësh, Anatoli është djali i këngëtarit legjendar operistik Ukrainas, Anatoli Borisovich Solovianenko. Drejtues kryesor i më shumë se 500 eventeve kulturore dhe artistike kombëtare dhe ndërkombëtare. Prej vitit 2000 pjesë e operës kombëtare të Ukrainës, Anatoli Solovianenko ka ngjitur në skenë një mori kryeveprash operistike botërore. Autori botimeve shkencore mbi historinë e artit, fushë në të cilën mban titullin doktor shkencash, ai është nderuar me një mori tituj shnderi, si artisti nderuar i Ukrainës, kavaler i urdhrave të meritës së parë, të dytë dhe të tretë, dhe shumë të tjerë të akorduar edhe nga vende të tjera. Një prej tyre është çmimi i urdhrit i yllit të Italisë për kontributin e tij të rëndësishëm personal në promovimin e kulturës italiane në botë, duke u bërë regjizori i parë Ukrainës që ka marrë këtë çmim të lartë nga Italia që njihet si vendlindja e operës. Ky edicion i rëndësishëm i festivalit Marie Kraja do të presë 15 pjesëmarrës nga 4 kontinente, ku ndër ta do të konkurrojë edhe sopranoja ukrainase Julia Merkudinova. Krime dashuria për muzikën do të bënte që Julia të transferojë në Kiev, ku studioi në departamentin e vokalit në Akademinë Kombëtare të Muzikës për 7 vite dhe më vonë u zhvendos për të jetuar në Itali për shkak të njohjes së saj me bashkëshortin. Pa u shkëputur asnjë çast nga skena, ajo ka dëshmuar kështu se muzika dhe arti e gjejnë rrugën e suksesit kudo dhe mbeten urat më të fuqishme lidhse mes kombeve në botë. Ky ishte materiali. E në fakt për të vazhduar me histori tuaja, sa po keni mbritur, unë dua të di në fakt edhe pak më gjatë, me që historia e Anatolit është vërtet një histori e cila
emocionon pa diskutim, është e fortë, nga ana tjetër mbart shumë dhimbje të dyve ju, pa diskutim, për vendin tuaj, për njerëzit tuaj që në këtë moment janë në një situatë shumë vështirë, lufte. Anatoli, aktualisht ti nga erdhe që mbritën në Shqipëri, pra në cilin vend je vendosur tani, ku po qëndron? Nuk e dëgjon për këtimin e fukje. Anatoli, da dove sei arrivato a Tirana? Allora, nel primo giorno che cominciò la guerra sono partito all'Ucraina del Vest, poi stavo lì per una settimana pensando che potranno trovare qualche modo diplomatico di risolvere tutta questa situazione, però stato quel che è stato, e allora sono partito per la Vienna con la mia famiglia e adesso abito lì, però nei primi giorni che sono venuto a Vienna io ho chiamato Zanacela e ha detto che sto a Vienna, sto in questa situazione, e lei mi ha chiamato di lavorare con questo festival. Per me è un gran piacere e un gran onore. Ke pasur shfaqjen e fundit vetëm para pak ditësh, para disa ditë përpara se lufta të fillonte. L'hai avuto la ultima la facciamo anche in italiano. Sì, sì. L'ultimo spettacolo, l'ultima opera mia che sera era è stata l'opera ucraina. Pochi giorni prima della guerra, no? Guarda, era l'ultima sera di pace. Allora, nata e fundit e paces. Sì, era il 23 di febbraio, io avevo la ultima recita, era opera ucraina, Natalka Poltavka, e poi venuto a casa a dormire, e quando si rialzò nella mattina già cominciano a bombare il Kiev. E rëndësishtër, duhet të di vetëm që a kemi përkëthimi ndërko në transmitim, më jepë një shenjë, për ndryshet të përkëthim në këtu. E bëjmë edhe ne. Më jepë një shenjë, lutam, ka përkëthim për teleshikuesin? Vazhdojmë, oke. Më thënë është të mërshme, a i thotë që ka mbaruar shfaqjen e fundit të veprës Ukrainës, e të cilën është ngjitur në skenë atë natë, ka rënë të flegjum dhe është zgjuar nga bombardimet. Pra, me njëherë, pas shfaqjes të nesërmen kanë filluar bombardimet në Ukrainë. E qartë. Para se të vazhdojmë, mundua të sjell pak spotin e Marie Krajas dhe me njëherë do të vazhdojmë pikërshtu ku e lam bisedën. Edicioni 18 i Festivalit Operistik Marie Kraja, shojmë. Ky është spoti, ndoshta pa audio, nuk e di tani, po janë këto kurse teknike, jemi me një tjetër regjim. Ne ndërkohë do të ndjekim festivalin operistik Marie Kraja edhe javën e ardhshme, kështu që do të shohim edhe se çfarë do të ndodhë, do të kemi reportazhe të ndryshme, do ta ndjekim atje me kamerën tonë. E rëndësishme është që teleshikuesit të marrin informacion për ata që duan të vinë ta ndjekin. Unë nuk di sa do të ketë vende për gjithë, për të ardhur dhe për të parë në sallë. Pra një gabim të vogël që ftesën tënde e lash në zyrë. Emocionet na kam përfshirë, jemi në ditët e fundit në faktur, Rudin, ti e di shumë mirë, sepse
je pjesë e kësaj bote për të kuptuar rëndësinë, por këtë vit festivali ka marrë përmasa shumë të mëdha, edhe gjigande, edhe prej faktit që na mungonte shumë. Ishin dy vitet vështira, pandemie dhe problematikash, dhe rikthehet pas dy vitesh për të dhënë mesazhe shpresë. Këtë festival ka shumë çka për të dëgjuar, jo vetëm në 15 konkurrent nga katër anët e globit, nga Korea, nga Afrika e Jugut, nga vendet më të rëndësishme europiane, Kolumbia gjithashtu, por kemi kuruar me shumë kujdes dhe me shumë detaje numrat e spektaklit që jo vetëm të jenë pjesë e programit, por të japin mesazhin e bashkimit, të largimit të kufive dhe të dashurisë. Festivali do është i konceptuar në garën e arjeve dhe të këngëve, do të jetë nata siç ju e thatë vetëm për jurinë e cila i dëgjon konkurrentët të zhveshur nga çdo element tjetër artistik, do vetëm për vete dhe vetëm me zërin e tyre. Data 29 do të jetë nata e parë për publikun ku konkurrentët do të konkurrojnë me një arje dhe me një këngë tradicionale, e cila këtë vit do të vi pak më ndryshe sepse këngët do të ndahen midis konkurrentëve. Pra, për të marrë një shembull shumë të thjeshtë, një këngëtar nga Korea do të këndojë me një këngëtar nga Shqipëria këngët respektive të vendeve të tyre. Gjithashtu, ky është festivali i rikthimeve. Unë jam shumë i lumtur që rikthehet Angeleda Kamani, le të themi fituesja simbole e festivalit Marie Kraj, e cila menjëherë u katapultua në La Scala edhe tashmë ka një karrierë europiane. Ajo do të prezantoj, do të moderoj festivalin dhe njëkohësisht do të këndojë në natën finale. Kemi rikthyer sfilatën e famshme të personazheve operistik, studentët e Akademisë së Arteve të Fashion Designit, nën kujdesin e veçantë të mjeshtres Najada Hamzaj, do të sjellin personazhet kryesor të veprave më të njohura botërore në formë kostumografike të konceptuar si skulptura të materialeve të buta. Është një gjë fantastike, sot kemi pas provën e parë me modelet edhe me personazhet tanë, dhe unë kam qënë i habitur me zi presë që publiku ta shohi. Por një kohësisht, e gjitha kjo do të vi edhe kuruar në muzikë, jo vetëm në muzikë operistike, unë po e zbuloj sepse edhe në konferencën për shtypë po tha që të gjithë konkurentët së bashku do të këndojnë një himn të paqes, të dashurisë, siç është kënga Imagine. Por janë të gjithë konkurentët së bashku me Vikena Kamenicën, e cila do të performojë në skenën tonë, por është edhe antare, një prej antareve të jurisë, që ndoshta e prezantojmë pak më pas. Jurin në një numër special. I gjithë festivali këtë vit ka shumë emocione, por jemi gati për të dhuruar dy super shfaqe, të cilat janë kompeticion dhe spektakël njëkohësisht. Bukur shumë dhe jurojmë shumë suksese. Ndërkohë, dua të vazhdojmë bisedën me Anatolin, sigurisht edhe me Julian, për të mësuar edhe historinë e tyre, edhe për pjesën tjetër të familjes. Familjarët tuaj vazhdojnë janë në Ukrainë, apo jo, pjesa tjetër e familjes, apo jo, Anatoli? La tua familia è in Ucraina o siete andati... No, adesso tutti stanno con me, solo i parenti di mia moglie stanno in Odessa. Adesso la situazione è migliore. Sì, però cosa faranno domani non sa nessuno. E nesër mia është tërshishtë e paprashikueshme, sepse nuk dihet. Juve jeni, keni mundur të zhvendosin të largoheni nga Ukraina, kur ishte mundur edhe burra të largoheshin, sepse për momentin kam përshtypjen që nuk mund të largohen, apo jo. Poi siete andati via dall'Ucraina in un momento dove era possibile per gli uomini andarsene, no? Guarda, non è possibile, però io non sono militare obbligato. La maggiorità degli uomini è militare obbligata, da noi si dice così. Pjesa më e madhe e burrave është ushtarakisht e detyruar të qëndrojnë. Così potevo andare. Nuk e përket fushës ushtrisë ose të militarëve, siç e quajnë ata, prandaj mund të largohen, ndërsa ata që kanë pjesë dhe po themi punën e tyre e kanë të bazuar në këtë fushë, kanë të detyruar që të qëndrojnë dhe të jenë pjesë e luftës. Ndërsa po themi pjesa e artistëve, gazetarëve ose e këtyre grupeve të cilët nuk janë pjesë e luftës, kanë mundur dhe mund të largohen aktualisht nga vendi. Ju atje ndërkohë jeni një emër shumë i spikatur i artit Ukrainas, ne e përmendëm edhe në materialin që shfaqëm pak më herët, lindur në një familje artistësh, ju jeni djali i këngëtarit legjendar operistik Ukrainas, Anatoli
Borisovic Solovjanenko, apo jo, nëse shqiptova sakt. Çfarë kujtoni nga këshillat e babait tuaj? Si jeta molto famoso in Ucraina. Poi përkthen në përkthysja, kam përshtypjen po e kemi përkthimin, no? Lo senti da... Abbiamo la traduzione? No, no, no. Ok, okay. Non è da lei. È molto famosa in Ucraina, uno dei registi più grandi che Ucraina ha oggi, ma anche il figlio di un cantante leggendario ucraino. Ha studiato alla Scala, ha cantato tutto il mondo. Ha lo stesso nome con lei. Ha lo stesso nome Lei come suo figlio ha avuto lo stesso nome del padre. Mbante njëti emër me babajnë e ti, Anatole, sotto. Quat njësoj si babaj ti, një emër leggendar. Qual è il consiglio più importante che voi ricordate da lui? Guarda, lui sempre voleva che i suoi figli, siamo due, o un altro fratello, lui voleva soltanto una cosa, che noi siamo i professionali nel quello che faremo nella nostra vita. Lui era una persona molto professionale e voleva che... ogni di noi trova la sua strada, la sua vita. Duke që vetë ai një profesionist i vërtet, atë kërkonte që dhe ju të gjeni rrugën tuaj dhe gjithçka të merrnit përsipër të bëni, ta bëni me profesionalizëm. Bukur. Flasim pak edhe me të ftuarën tjetër, ajo është Julia Merkudinova. Merkudinova. Julia është ndërkohë soprano, është pjesëmarrëse për herë të parë në festivalin Marie Kraja. La prima volta che partecipa Marie Kraja, come si sente, com'è cantare sul palcoscenico in un momento quando nel suo paese la gente deve lottare per difendere la patria, difendere la libertà, l'indipendenza? Si është këndohet pra në një skenë kur ndërkohë në anën tjetër në vendin tënd duhet të luftohet për lirinë, për pavarësinë, per të drita temelore, per të qënë të lirë, per të jetuar të lirë. Sì, guardate, siccome io non sono un soldato, quindi non posso prendere armi e combattere come loro. Nuk mund të marrë armët si një ushtar per të luftuar, por... Io ho deciso che porto la mia guerra con la mia voce. Kam vendosur që të luftoj me zërin tim. Quindi io canto e questa sarà la nostra vincita... Io canterò per il mio paese soprattutto. Un këndoj thot, do të këndoj thot për vendin tim dhe kjo do të jetë fitoria ime. Sepse Shqiptarët janë me Ukrainën, ne kemi thënë vazhdimisht, jemi me ju, me zemër, ju mbështesim. Në programet tona televizive flitet gjatë gjithë kohës për ngjarjet në Ukrainë. Unë sot jam munduar madje edhe të vishem ngjyrat e flamurit tuaj. Shpresoj ta keni vënë re. Sono vestita oggi con i colori della vostra bandiera. Della vostra bandiera. Grazie. Sepse duhet të vazhdoja pak tek Julia edhe kënga, jo Aria që ajo ka zgjedhur, sepse Aria është vendosur me drejtorin muzikor Martin Andrej, cili është edhe dirigenti i këtij edicioni, por kënga nacionale që ajo ka zgjedhur për të kënduar ka mesazhe shumë të forta. Ajo do ta këndojë në gjuhën e saj. Edhe publiku jam e sigur që do të duar të rëkasi shumë. Por një gjë tjetër, Udin, që më ka bërë shumë përshtypje, sepse ju tha që Shqipëria është me Ukrainën, absolutisht, por për të qenë korrekt, si drejtor ekzekutiv, festivalin duhet që të diskutoj edhe me konkurentët e tjerë, pse Julia po dilte në një transmitim, ndërkohë që të tjerët kanë qenë vetëm pjesë e konferences përshtyp, duke ja shpjeguar pikërisht këtë që sa po tha Julia. Për mbështetjen e madhe që ne japim, për mesazhet e paqes, kushdo vend të ishte, ne do të ishim për mesazhet e paqes, ata duar të rëkiten dhe në unanim ishin dakord. Kështu që kjo na jep shumë forcë dhe shumë dëshirë për të dhënë mesazhe në këtë festival, i cili do të trajtohet si një kompeticion, por edhe një spektakël në shumë numra. Po thuaj se të gjithë numrat e spektaklit që janë zgjedhur do të japin një mesazh shumë të fortë, ashtu sikurse do të jetë mesazhi primar i festivalit, që është zbulimi dhe garantimi i karrierave të talenteve të reja, sepse juria
këtë vit, nëse më lejon ta ta them. Po, patjetër. Përbëhet nga personalitete shumë të mëdha të botës operistike europiane dhe botërore. Unë dua të përmend këtu zonjën Ana Meo, e cila është presidente e Opera Europës dhe drejtoresh e Reggio di Parmës, do të vi drejtori ekzekutiv i Opera Europës. Do të kemi nderin dhe kënaqësinë që të kemi drejtorin e Operas së Sofjes, patjetër që zonja Çela është pjesë e jurisë këtij edicioni. Do të kemi profesues të operave europiane si në Gjermani, në Zvicër, profesues të agjensive më të mëdha të menaxhimit të këngëtarëve, siç është Dankart Agency, e cila do të profesohet me drejtoreshën e saj dhe patjetër Vikena Kamenica, e cila edhe do të performojë sepse absolutisht që edhe kënga shqiptare duhet të jetë pjesë e këtij festivali. Konkurrentët, siç e thash, vijnë nga vende të ndryshme, kemi edhe një konkurrent shqiptar, i cili do të na përfaqësojë në këtë edicion, një talent të ri dhe patjetër që ju e dini, publiku e di tashmë që është çmimi i orkestrës, i cili jepet për këngën e performuar më mirë, për këngët tradicionale jepet një çmim nga orkestra e teatrit të operës dhe baletit dhe më pas çmimi i tretë, i dytë dhe i parë. Por un kam thënë edhe një gjë dhe e kemi diskutuar shpeshherë edhe me konkurrentët, sepse dje pata një takim të gjatë me ta që ndonjëherë nuk ka fare rëndësi çmimi. Festivali Marie Kraja ka treguar që kush ka garantuar një kartë vizitë në fund të festivalit, ka marrë suksesin e jashtëzakonshëm, si Nkeleda Kamani, Ram Lahaj, apo personalitetet tjera të artit sot, sepse Festivali Marie Kraja, juve e keni ndjekur, se keni qenë fanatike atë festivali, ka dhuruar teatrit operas shqiptar gjithë solistët, po thuaj se gjithë solistët, me përjashtimet vogla për shqiptar, janë testuar njëra aty, që nga unë kujtoj edicionin e parë të fituar nga zonja Mariana Leka, e cila sot është një nga emrat më të mëdhenj, e cila jep kontributin e saj në zbulimin e talenteve të reja. Dhe edhe me fashion designin, por edhe me një trup të re baleti, ke patur mundësi ta shohësh në Gizel, do të performojnë me 20 të rinj nga shkolla koreografike dhe solist të Gizelit në një copë, nuk mund ta bëjmë gjithë baletin, do të jenë dy talente të reja tashmë, kanë fituar të drejtën për të punuar në teatrin operas. Do të jetë një super edicion ky, ëh. Ka vetëm të rinj. Si vjetëm me të rinj, me talente, me më të mirën e artit operistik botror për zgjedhur edhe me një garë pa diskutim me shumë emocione. Edhe njëherë ndoshta për Anatolin, Anatoli ndërkohë është regjisor skenik i festivalit Marie Kraja. Je diplomuar për drejtësi, fillimisht funksionon për kthimin, kështu që s'po përkthej akoma, s'po përkthej s'është më nevoja. Më vonë jeni diplomuar për regji teatri në Universitetin Kombëtar të Kievit dhe për regji muzikore të muzikës në muzikën kombëtare të Çajkovskit në Akademinë e Ukrainës në Kiev. Pas kësa eksperiencë, çfarë mendon të cilësh ndryshe në skenën e Marie Krajës? Guarda, per me è un grandissimo piacere di lavorare qui e io voglio fare una cosa molto moderna con tutti i cantanti giovani che vengono qua. Jam shumë e lumtur të takoj të gjithë këto këngëtarë të rinj të cilët vinë për të interpretuar në këtë konkurs. Per loro è una grandissima possibilità. Për ata është një mundësi e jashtëzakonshme. E io vorrei dire a tutti loro good luck. Do doja t'i thoja që gjithë atyre paçi që fat. Loro sono concorrenti. Vince uno, due, tre. Do të fitoj njëri, dy ose tre. Loro tutti sono i vincitori. E voglio che sentono che sono i vincitori perché sono arrivati a questo concorso. Ata të gjithë janë fitimtar, sepse kanë arritur të jenë pjesë e këtij konkursi dhe të marrin pjesë në këtë konkurs. Diversi teatri potranno sentirli. Drejtorët artistik të teatrove të ndryshme do të mund të ndjekin të dëgjojnë për i spektakli. Dhe më pas ndoshta të bëj një kontratë për shfaqje të tjera. Così anche vorrei fare una bella cosa come un sai come un teatro, un spettacolo, non soltanto un concerto. Doja të bënim diçka pak më ndryshe që të ishte si një teatr, jo vetëm si një koncert, por si një shfaqje e mirëfillt. E noi avremo un broadcast sul TV. Do të jemi në broadcast në televizion. Così è un grandissimo piacere che tanta gente potrà vedere. Pra do të kemi fatin dhe kënaqësinë që shumë njerëz do ta shohin. Non soltanto quelle che stanno nella sala. Jo vetëm për publikun që do të jetë në sallë.
Kështu që do tjetë një shfaqje shumë e bukur, një spektakël i bukur në vetvete, jo vetëm një garë muzikore, po me gjithë të komponent është i organizuar dhe i kuruar në detaje, gjithë shka, kështu që do tjetë vërtet, do tjetë shfaqje për të mos u humbur. Ndoj që kjo festival si nuk dua të ulë vlerën asë një edicioni, po këtë herë ndoshta edhe nga malli i madhë që neve kishim si staf për ta rikthyer, kemi punuar shumë fort për ta kuruar dhe për ta konturuar ashtu siç duhet. Kemi ndryshuar pak edhe konceptin skenik të festivalit, sepse kush ka qenë fanatik i tij e di shumë mirë që pothuajse ka të njëjtën tablo të atyre elementeve operistik që janë shkëputur nga operat ndryre dhe kanë përbërë skenën, ndërsa këtë vit do të vim në një frym më të re, në një frym më konceptuale, më digitale, më moderne. Dhe do të le të mos i zbulojmë, të lëmë edhe ta surpriza për televizionin. Do të vish me kameran po prap, me stafin. Po për atë herë, për atë herë që ti shohim të realizuar sepse duket që ka një përgatitje të gjatë, vjen pas dy viteve pandemie gjithë kjo, kështu që janë akumuluar shumë gjëra për të ardhur edhe për të sjellë këtë garë të bukur muzikore, tashmë një traditë shumë e rëndësishme në Shqipëri, por jo vetëm, për masat edhe dimensionet e Marie Krajës që kanë kaluar me kohë kufit e Shqipërisë, është një konkurs ndërkombëtar ku pa diskutim konkurojnë artistë të talentuar që vinë nga e gjithë bota edhe ku më i miri fiton. Por e rëndësishme është pjesëmarrja. Festivali Marie Krajë besojnë është tipik i atyre festivaleve ku e rëndësishme është të marrësh pjesë. Të gjithë janë fitues, të gjithë janë fitues. Sepse do të dalim përpara një jurie e cila një mesazh do ta japim, një mesazh tani para se të ndajemi me që jemi në fund të kësaj interviste. Çfarë do të thoni sot publikisht? Ju si dy të ftuar special, edhe të mitë sot, por edhe të festivalit Marie Krajë. Guarda, vorrei augurare la pace a tutto il mondo. Do doja t'ju uroja pace në gjithë botë. E vorrei augurare la vincita. Dhe do doja t'ju uroja fitoren, fituesme, konkurentve. Questo mi pare che uno mio sincero parere che tutti noi dovremmo avere la pace e adesso io lo sento molto. Ky është një opinion i përgjithshëm për gjithë ne, por unë në këtë moment ndjej shumë dëshirën që ne të gjithë kemi paqen. E anche ogni artista. Dhe çdo artist sul palcoscenico, i cili ngjitet në skenë, già è il vincitore. Është fitimtar. Allora vorrei augurare la vincita a tutti. Loro që pra do doja t'ju uroja fitimin të gjithë atyre që marrin pjesë në këtë konkurs. Dhe nga Julia një mesazh të fundit. Si. Io vorrei dire che la cultura porta pace. Unë do doja të thoja që kultura sjell paqe. Quindi la pace senza cultura non è possibile. Paqja pa kulturë nuk është e mundur dhe nuk ekziston. E quindi canteremo proprio per portare la nostra cultura, la cultura di ogni paese, di ogni concorrente. Pra do të këndojmë për të sjellë kulturën në çdo vend të çdo konkurrenti që merr pjesë këtu. E per me i concorrenti non esistono. Per me ogni partecipante è già vincitore. Për mua konkurrentët nuk ekzistojnë, për mua çdo konkurrent i kësaj e këtij edicioni është një fitimtar. La mia convinzione è che il posto c'è per tutti. Mbindja ime është që për të gjithë ne ka një vend. Quindi siccome il posto c'è per tutti, non devono esistere le guerre. Ne duhet që për të gjithë ne ka një vend, nuk duhet të ekzistojnë luftrat. Asnjë njeri nuk e do luftën në këtë botë. Unë nuk besoj që lufta është një nga gjërat më të rënda që mund t'i ndodhë njerëzimit. Por nga ana tjetër meriton nderim dhe respekt, rezistenca që bëhet, për të përballuar pushtuesin që vjen, i cili kërkon të zaftoj lirinë, pavarësinë, ajrin, të drejtat, integritetin e gjithçka tjetër. Kështu që nderim dhe respekt për popullin e Ukrainës, edhe juve ju uroj shumë suksese që ishit sot me ne. Suksese në Marie Krajë. Faleminderit shumë. Të falenderoj shumë. Shumë suksese, dhe do të qemi javës tjetër. Me Marie Krajë në edicionin e 18. Dhe mirëpres publikun, do doja vetëm një fjali që t'i ftoja të nxitojnë për të marrë biletat, sepse është sasia e fundit. Në këto ditë biles të ishim edhe pak të shqetësuar, pasi ka shumë kërkesa, e si kur Maria të zgjaste një javë, do ishte shumë mirë. Shumë punë për ne, por të nxitojnë për të përfituar të gjithë dashamirësit të muzikës, për të ndjekur, kam shumë kënaqësi kur e them 600 vite muzikë në një natë.
që është një privilegj që duhet ta mos e humbisni. Është një mundësi që jepet edhe është vërtet e çmuar. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj shumë suksese. Më të mira do t'ju ndjekim në skenë. Faleminderit që ishit me ne. Kemi publicitet, kthehemi shpejt.